është futur temi si veprim, paka shumë edhe për të qetësuar krepjet pompozitet që e bëri federata për këtë cikl e kualifikues, ku ne në ndeshën e parë dështuam kesh, në fakt luajtëm tepër dobët, ndoshta një prej ndeshjeve më të dobët. Nuk e shos një mjet justifikimi, nëse po thua këtë që federata do dalë më pas dhe thotë që shiko, fryma e grupit le të themi u prish nga këta tre individu. Unë besoj se të paktën siç e shohun është ky veprim është bër 100% nga trajneri Foda për t'i dhënë një mesazh gjithë futbollistëve që shiko se nuk duhet të funksionojë më kështu, se cili duhet mbaj përgjegjësinë e tij, por edhe duke parë pa kundërshtarin. Vjen te Kipro, që Kipro është një nga përfaqësueset më dobta, tani jemi realist, më dobta dhe kështu që mund të merrë rezultat pozitiv edhe pa Zhegrovën apo edhe pa Muric, sepse unë pash pak performancën. Ishte në atë ndeshje ishte 90 minutash dominues, por natyrisht më tepër them se ka qenë një lloj mesazhi për lojtarët dhe më vjen mirë që erdhi një trajner gjerman, nëse zgaboj, që vendosi atë diktatin edhe atë disiplinën që për mua e kanë vetëm gjermanët. E kanë dhe ata që kanë qenë besoj yje të futbollit dhe janë rritur me këtë frym. Kështu që shpresojmë që kjo të jetë zgjidhja për Kosovën. Dua një koment për ndeshjen pra fitore. Po janë. Unë jam pro rregullave. Unë jam pro rregullave edhe kontoja është gjithë gjithkohës. Kjo është e gjitha, jo një herë po e njëherë jo, se pastaj është sepse edhe vetë ndoshta zyrtar të federatës, po flasim të kaluarën, kanë qenë bashkë me kalitar që hajde të themi kanë bërë festa. Kjo është ajo që duhet ndoshta më diskutuar ndonjëherë tjetër. Kjo është problemi, sepse më thash ne nuk i kemi, se sidomos edhe në Zhegrovë, na nuk kemi zgjidhje, ndoshta edhe për vite tëra tjera për ta gjetur një Zhegrovë. Por a do të merr mësim, mbetet me u pa, sepse e dim që gjithmonë ka pasur themi lajme, spekulime rreth emrit të tij për punën ose mënyrën e disiplinës të cilën ai e ka. E kuptoj. Mirë, një koment fundit ndeshën e djeshme, Kosova triumfoi 4-0, pra sikur la pak atë shijen e hidhur të ndeshjes me Rumaninë në shtëpi dhe arriti një fitore edhe pse me një ekip modest duhet thënë përballë, edhe me atë çfarë bërin fushën e lojës. Realisht Kipra nuk fiton 2 vite nëse zgaboj në shtëpinë e saj dhe do thotë Kipra nuk është as afër cilësive të cilat i ka ekipi i Kosovës. Nuk është po në jetë për qesë këto ekipe edhe fitojnë. Edhe Andora ju ka marë barazinin jonë. E vërtet, ma di edhe në shtëpi Andora, pas shumë vitesh, në pas 24 vitesh. Po qka është problemi, po të ndodhe në barazime dhe të ishte një dizaster i vërtet për këtë cikl të cilin kalu me jashtë zakonisht shumë probleme. U tregua dhe se që ta Enrico ndaj Kipros në base kishëm ujtë me paracita dhe militarte e Superligës e Kosovës në futbol, ma dje bara kryesore dje ishte pikërisht ndaj nga lojtarët cilë janë rritur në Ligë Kosovës si futbolista, që është mirë që morëm 3 pikë, por që nuk me impresionën fitore për shka krejt asaj që ka ndodhi këtyre ditve dhe sidomos paracita nga le shumë për të dëshiruar, sepse ndaj kundështarit kryesor Humbeta dhe Rumania nuk është se do të lëshoj pikë nga Litvania, respektivisht Qipra, dhe mendoj që qysh në ndeshën e para ato synime cilat janë përfolur nga vetë drejtuesit, madje dhe Franco Foda kishtë të për media, naturisht nuk ka të mërë që të për media do të mbasim, por kanë të kontroluara një parkur me mënyrën e deklarimeve që i bëjnë. Kështu që dhe të mbetet shumë punë në base për kualitimet e botrorit të rigrupohet këj grupë, se të krijohet një energji e re dhe këto probleme është mirë që eliminohen, edhe shpresoj ta ketë Enrico Dorën 100% trajneri, sepse besoj edhin në pas ndeshës ndaj Rumanisë nuk ka dalë në konferencë për media, ndërkohë ai thotë se unë jam gjithmonë i gatshëm të flasë me media dhe me gazetarët, pastaj thuhet që nuk ka pasur për këthys, kjo është qesharake. Unë pashtë një prej Kosovë, gjemanishtë e kuptojnë shumë mirë, thuaj se pashtë një nga konferenca 50%. Po, edhe nëse del e gjejmë të kënë që nga për edhe nëse fleta i qërmanishtë, dhe këshim gjetur dhe këtë për nga për këthys. Jam besë vetëm probleme teknike, së në redakshtë, teknike të trenjerit.
Tani se kanë çifrë edhe për kupton, domethënë tani federata e di që ka marrë trajner gjerman që ditën 0 kur e morin para një muaji apo vetëm ndjes kishin.